Aktivistja shumëvjeçare për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, në një intervistë ekskluzive për Euronews Albania, foli për marrëdhëniet aktuale nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërsa procesi i dialogut po vazhdon. Edhe pse dialogu ka nisur prej 10 vitesh, marrëdhëniet mes dy vendeve janë në nivel të ulët. Kjo edhe për faktin se edhe pse Serbia thotë se është dedikuar në dialog, vazhdon ta demonizoj palën shqiptare, sidomos kryeministrin aktual dhe ekipin e tij. Ajo beson se aktivizimi i SBA-ve, Bashkimit Evropian dhe NATO-s mund të sjellë një zgjidhje. Sipas Biserkos, presidenti serb Aleksandar Vučić e di që është koha që gjërat të ndryshojnë. Në përgjithësi situata është në ngjyrën e luftës në Ukrainë, por në anën tjetër ka një reagim të shpejtë të botës perëndimore, pasi në fillim të vitit pati analiza që Ballkani mund të jetë një front tjetër lufte. Pra NATO, SBA dhe BE kanë rikthyer vëmendjen dhe besoj se ata do të japin fund status quo-s në Kosovë. Kjo është me rëndësi edhe për Serbinë, që të heqë dorë nga ky projekt nacionalist i quajtur Bota Serbe. Vetëm kur Serbia të heqë dorë nga ky projekt do të ketë mundësi të merret me zhvillime të brendshme dhe të rregullojë marrëdhëniet në rajon. Ndërsa shton se Kosovës jo me patjetër i duhet njohja nga Serbia. E rëndësishme në këtë fazë është të lejohet Kosovës të bëhet pjesë e OKB-s dhe më pas nuk i duhet njohja nga Serbia. Në aspektin psikologjik, nuk besoj që dikush në Serbi për shkak të propagandës mund të dalë të flasë për pavarësinë, edhe pse shumica e dinë që e kanë humbur Kosovën. Biserko beson se bosnjëzimi i Kosovës nuk do të lejohet. Në kontekstin e ri, mendoj se ky asociacion do të jetë i limituar në kompetencat të caktuara në nivel lokal. Nuk do të lejojnë që ky asociacion të shndrohet në një republikë serbska. Po ashtu aktivistja serbe për të drejtat e njeriut thotë se shefi i shtetit serb duhet të vendosë se cilës anë të botës i takon. Nëse nuk ndodh, ne do të jemi në një situatë të keqe, sepse diplomatët të huaj që vinë në Beograd po e humbin durimin dhe kërkojnë që të zgjidhet anë. Është një moment i rëndësishëm nëse je për botën liberale apo atë autoritare. 10 vitet e fundit Vučić dhe mbështetësit e tij kanë krijuar atmosferë rusofile, që është më e forta në historinë e Serbisë në këtë shekull. Por edhe kisha serbe ka rol të madh në këtë propagandë. Biserko foli edhe për situatën e shqiptarëve në Serbi e të serbëve në Kosovë. Ata trajtojnë si musliman, kjo është raciste. Në raportin e fundit kemi thënë se si adresat e shqiptarëve pasivizohen nëse ata jetojnë jashtë ose thjesht nuk gjenden në shtëpi. Kjo përbën shkelje të drejtave të tyre të garantuara me kushtetut. Ky është hapi i fundit i fshirjes së tyre totale nga sistemi. Veriu i Kosovës është bazë kriminalizuar që kontrollohet nga dy njerëz që janë sankcionuar nga SBA dhe nuk kanë parë ndonjë impakt përmes të cilave tentohet të kontrollohet parlamenti i Kosovës, që kanë arritur ta bëjnë në disa raste. Po shpresoj që ofensiva e fundit e diplomacisë ndërkombëtare do të jetë efikase dhe do të sjellë zgjidhje. Kryesuesja e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi foli edhe për Open Balkan, ku theksoi se kjo është një iniciativë personale e Vučić dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama.